Koreja e Veriut lëshon nëndetëse për sulm bërthamor. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Koreja e Veriut vazhdon të punoj në programin e saj të armëve bërthamore pavarësisht sankcioneve ndërkombëtare. Nëndetësia ka emrin 841 Hero, Held, Kim Kunok. Fuqia e vetë shpallur bërthamore Koreja e Veriut ka thënë se ka lëshuar një lloj të ri nëndetëse të krijuar për të sulmuar me armë bërthamore taktike. Nëndetësia do të përmbush misionin e saj luftarak si një nga transportuesit kryesor sulmues në New York, deklaroi Kim Jong-un. Ndërtimi i një nëndetëse të tillë shihet në kontekstin e qëllimit të Kim për të zgjeruar fuqinë bërthamore të vendit të tij. Koreja e Veriut lëshon nëndetëse për sulm bërthamor. Koreja e Veriut vazhdon të punoj në programin e saj të armëve bërthamore pavarësisht sankcioneve ndërkombëtare. Nëndetësia ka emrin 841 Hero, Held, Kim Kunok. Fuqia e vetë shpallur bërthamore Koreja e Veriut ka thënë se ka lëshuar një lloj të ri nëndetëse të krijuar për të sulmuar me armë bërthamore taktike. Nëndetësia do të përmbush misionin e saj luftarak si një nga transportuesit kryesor sulmues në New York, deklaroi Kim Jong-un. Ndërtimi i një nëndetëse të tillë shihet në kontekstin e qëllimit të Kim për të zgjeruar fuqinë bërthamore të vendit të tij, shkruan Indeks Online. Qëllimi i Pyongyangut është të ketë spektrin e plot të armëve bërthamore dhe raketave. Koreja e Veriut është subjekt i sankcioneve ndërkombëtare për shkak të programit të saj të armëve bërthamore. Kim kohët e fundit deklaroi se Marina duhet të bëhet pjesë e parandalimit bërthamor të shtetit. Imazhet e para nga Agjencia e Lajmeve Koreano-Veriore Kësana treguan 10 tuba lëshimi që mund të synoheshin për të ashtuquajturat raketa balistike.